Shifra mbi 80-90% duan të dinë më shumë, duan që këto të futen nëpër shkolla, fajsojnë pushtetin lokal që nuk ka bërë më shumë. Pyetjet kanë qenë të shumëllojshme dhe për a keni marrë pjesë nëpër aktivitete kulturore në shkollë, a keni mësuar për të gjithë këtë trashëgimi jo materiale nga mësuesit dhe vihet re që në të gjitha pra ka një mangësi qoftë nga shkolla, qoftë nga pushteti lokal për t'i ripërtëritur këto vlera. Të rinjt duan, dëshira është e madhe për të mësuar më shumë, nuk është se dinë shumë, për shembull, në të gjitha pyetjet kur i kemi pyetur që cilën pasuri mendon që është më e njohura, të tërë thonë kërcimi i Tropojës dhe xhubleta. Pse? Kanë qenë dy të fundit. Po, dy të fundit që janë lakuar më shumë. Janë lakuar, janë shpërndarë më shumë në social media, tani jemi dhe në erën e social media, nuk është aq e njohur isopolifonia, që ka qenë e para që është listuar dhe është turp mund ta them që ka kaq kohë isopolifonia dhe nuk kemi një shkollë të isopolifonisë ose të bëhet lëndë më vete te muzika. Kemi lëndë muzike nëpër shkolla, të mësohet isopolifonia që është UNESCO.